الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما يمنع الله تجد مشيشمت مشيروست فرندرم الله جل جلاله زوت انكريوسن بطرغة مرسيت dhe bekimet qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahut xhelaluhu i lutem me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta që të na adhurojë xhenetin e sa ti më gjallë. I lutem Zotin xhelaluhu që të na mundësoj të punojmë, të veprojmë dhe të sillemi ashtu siç i ka hija banorëve të xhenetit. Allahut i lutem që të na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa të jemi gjallë i lutem Zotit që të na ruaj nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në xhenem, qoftë kjo prej veprave, qoftë prej sjelljeve, qoftë prej fjalëve. Allahu xhelal xhelaluhu i lutem që ne sonte të jemi për aty në njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: sa herë që një grup njerëzish ulën në shtëpi për shtëpive të Zotit, siç po bëjmë ne sot, për të përmend Allahun xhelal xhelaluhu, mëshira e Zotit do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, lut Zotin na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajët, lut Allahun që ne sot të jemi të rrethuar nga melajët e Zotit. E Allahu do të përmend atje ku është ai, lut Allahun që të jemi ne të gjithë pa përjashtim për aty në njerëzve që Zoti përmend atje ku është ai. Allahut i lutem që të na forcojë besimin. Allahut i lutem që të ne rregulloj punët e botës tjetër, të ne përmirësoj. Allahut i lutem që të ne rregulloj punët e kësaj dynjaje. Zotit i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahut i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të të përfundojnë dhe të mbyllen punët e kësia. Amin. Njeriu është krijuar nga Zoti xhelal xhelaluhu, po jo për të qenë përgjithmonë në jetën e kësaj bote. Njeriu është krijuar nga Zoti xhelal xhelaluhu për të qenë prej banorëve të xhenetit, nëse ai punon për xhenetin, ose për të qenë prej banorëve të xhehenemit, nëse ai punon për xhehenem. Gjithsecili në këtë botë mbush depozitat cilat do të hapen në botën tjetër. Gjithë secili në këtë botë mbush regjistrat të cilat do të lexohen në botën tjetër. Nëse njeriu bën mirë, përgatitet për botën tjetër, do të gjejë mirë, sepse bota tjetër nuk është gjë tjetër vetëm se fruti i asaj që njeriu ka mbledhur në këtë botë. Nuk është gjë tjetër vetëm se e korra e asaj mbjellje që njeriu ka bërë në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye dhe Zoti xhelal xhelaluhu thotë: men kane juridu dunja o zinët e ha, kush e do njetë në kësaj bote dhe mirësit e kësaj bote, në fi i lehim a amalehum fiha, dhe të ejabim shpërblimin për atë që popunën në jetë në kësaj bote. O men erade lë akhirate, u esa'a leha sa'jeha, e kush dënë të arik në sinë e Zotit, të arik mirësinë e Zotit në botën tjetër, dhe lodhët dhe mundohet për botën tjetër, ne thot do të japim shpërblimin e tyre shumë, më shumë se çfarë ata e kanë menduar.
dhe asnjëherë nuk do t'ua mangësoj Zoti mirësitë dhe të mirën. Atëherë në të dyja rastet kemi të bëjmë me njerëz që lodhen dhe punojnë. Njerëz që mundohen dhe kanë telashe. Ai që qëllimin e tij në këtë botë ka bërë kënaqësinë e Zotit dhe të fitojë botën tjetër, lum për të në këtë botë dhe në botën tjetër. Lum për të edhe në këtë botë, se edhe kjo botë do t'i lehtësohet, edhe kjo botë do t'i nënshtrohet, edhe kjo botë do t'i vi e poshtruar dhe e robruar. E kush ka për qëllim këtë botë, ka për të lodhë dhe ka për të munduar, prej kësaj bote nuk ka për të marrë, vetëm sa të që është shkruar, dhe do t'ikin në botën tjetër, duar bosh Zotin arrujt. Kështë që njëri është krijuar, faktikisht është krijuar për diku tjetër. Mirë po duhet kaloj provimin, duhet kaloj testin në jetën e kësaj bote, për cilin Allahu në Kur'an thot, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Zoti është ai i cili krijoi jetën dhe vdekjen për t'ju provuar juve, për t'ju vënë provë, për t'ju testuar se kush do të bëj më së shumti vepra të mira. Nuk tha kush të punoj më shumë. Nuk tha do të sjellë Zoti në këtë botë për t'ju testuar kush prodhon më shumë. Jo. Kush bën më shumë vepra të mira. Pra veprat duhet të jenë të mira që të na bëjnë dobi tek Zoti i gjithësisë. Dhe vepra e mirë quhet çdo vepër tek e cila realizohen dy kushte. Është e sinqert për Zotin, pra e bën për hir të Zotit dhe për kënaqësi të Zotit, dhe e dyta të jetë sipas mënyrës dhe formës që e ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo vepër quhet vepër e mirë. Sa më shumë të shtojë njeriu prej veprave të mira, aq më shumë fiton mëshirën e Zotit dhe kënaqësinë e tij. Aq më shumë Zoti do t'ja kompensojë në këtë botë me lumturim dhe sukses në jetë, dhe ajo që e pret në botën tjetër është larg çdo gjë që njeriu mund të mendojë. Ka thënë Zoti xhalla xhelaluhu në hadithin kudsi, a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Për robët e mi të mirë në botën tjetër kam përgatitur, për robët e mi të mirë. Se ka robë Zotit mirë dhe ka robë Zotit që nuk janë të mirë. Dhe ka njërë që nuk janë fare robë Zotit, në kuptimi që se janë fut fare në rrugë Zotit dhe në fetë Zotit. Thotë Zotit, për robë të mi të mirë, kam përgatitur atë që sytë në njërë se kanë parë. Në njërë kur futem në internet dhe shofë ca pamje, habitesh, dhe në njërë njërë dyshon, thot, është kjo prej natyres, apo është e bërë me kompjuter? Dhe pastaj vërteton se me të vërtet janë pamje natyrore, pamje originale. Dhe njërë ju mendon, dhe më thënë, nëse njërëzit në këtë bot, ose nëse në këtë bot ka pamje të tila, po gjeneti, për cilin Zoti ka thënë, kam përgatitur për robët e mi të mirë, atë që sytë ndë njërë se kanë parë. Në logaritë i qëfar mund të këtë pa njërzit për i mirstive, për i mrekullive, për i gjërave të bukra, Zotë e thotë në gjennet, kam përgatit për ropët e mi, atë që sytë nuk e kanë parë, atë që veshët nuk e kanë gjuar, që këtë gjuar ti këndimet bukra, letzimet bukra, këngë bukra, meloti, që mund të kesh gjuar ti, dhe më thëmë? Thotë Zotë në gjennet, unë kam përgatit për ropët e mi, atë që ndë njëherë veshët nuk e kanë gjuar. Dhe vjen sfida e tretë që është më e vështirë se dytë parat, thot dhe kam përgatitur për robët e mi të mirë në xhenet, atë që ndonjëherë mendjet njerëzore nuk e kanë menduar, perceptuar. Do të thonë, dakord, me sy nuk e parë, me vesh nuk e dëgjuar, po njeriu mund të mendoj perla, mund të mendoj pralla, mund të mendoj gjërat e xhenetit, njeriu nuk mund t'i mendoj. Xheneti është diçka tjetër nga që mund të prodhoj ose ideoj mendja njerëzore. Atëherë ne jemi përballë disa fakteve të pamohueshme. Fakti i parë i pamohueshëm është se drejt kësaj pike të fundit po shkojmë dhe s'ka më dyshje. Ky është një rast që t'jepet që nuk përsëritet. Do t'jesh
një i harruar në mesin e qindra në fillim, mira pak më vonë, qindra mijave më vonë, milionave dhe miliardave njerëzve cilët janë harruar si puna jote. Do të kthesh në një hiç, llogaritë e vetën tatë mas 100 vjetësh. Kusht përmend më? Okej, do të përmendin djemët, nipërit dhe mbesat, po mas 200 vjetësh, po mas 300, po mas 400, po mas 500. Njerëzit që përmendin janë shumë pak. Ata përmendin për mirë ose për keq. Ti o do të përmendesh për mirë, e s'do të harrohet emri, o do të përmendesh për keq, prapë s'do të harrohet emri, ose do të jesh aste ka të dalluarit që si harrohet emri për mirë, aste këqit që nuk harrohet emri për keq, po do të jesh të këpjesa tjetër cilët harrohen, se i harron jeta, i harron koha, i harron gjithka. E vetë një gjë që ty mund bëjt do bi, ndërko që ti e në këtë pelgën e madhë të haresës, është puna jote e mirë. Por e dzojë një dite në internet, thoshte, kur një ju vdes dhe e shpirt, shumë qeliza në trup vdesin me vones, dhe qelizat e fundit që vdisnin, që dhe më thonë, zbarkoheshin nga faktori jetë, në trupin e një jut, a e dini se kush janë? Kush? Truri. Ja. Qelizat kockore janë të fundit që vdesin. Që në disa vende thuaj që shkojnë deri në 30 ditë mbas vdekjes njeriu. Pra e ruajnë atë faktorin jetë. Dhe mbas 30 ditësh gjithçka në trupin e njeriu ka mbaruar. Kush mbetet me ty o robi Zotit? Puna jote e mirë. Siç ka transmetuar sahabiu i nderuar i cili tregon në hadithin e gjatë se kur njeriu, pra se pejgamberi sa sem ka thënë se kur njeriu vendoset në varr besimtari, i shkojnë në varr punët e mira, i qëndrojnë aty pranë, i bëjnë muhabet, i japin muhabet që mos të mërzitet deri sa të vijë dita e gjykimit. Për këtë arsye dhe ne themi njeriu duhet të përgatitet pikërisht për këtë rrugtim dhe mos tutohet me jetën e kësaj bote. Nuk është këtu gjithçka. Dhe s'është gjithçka kjo që ne shohim. Është njësoj sikur ta fusësh një student në sallën e provimit dhe mos dojë më dalë jashtë. A mund të ndodhë kjo? Kështu është dhe njeriu në jetën e kësaj bote. Vjen prov dhe duhet dali. Pse? Pse duhet dali? Se salla duhet lirohet. Ka tjerë që do të futet në provim. Në një që futet në gjes, duhet alirohet salën dhe e në drek. Sepse në drek është grupi i dytë që do të futet për provim. E kështu me radhë, nuk më të rime. Shë dhe punë e njërit në këtë botë. Për këta arsye dhe ne themi, besimtari dhe besimtari duhet t'jen shumë vëmendshëm, sepse është i vetë mi rast. Ska më provim vjeshte, apo jo? Me Zotin, me vdekjen, ska më provim vjeshte. Ike nga kjo botë, u largove, me aserame, qofshnosh, me punët e tuja dhe me veprat e tuja. Për këta arsye dhe ne kemi thënë që besimtari duhet vazhdimisht të jetë kujdesshëm, vazhdimisht të jetë vigjilent, të mundohet që të ruaj rrugën, këtë kujdes ndaj pengesave që i dalin në rrugë, mos haroj qëllimin kryesor për cilin ka ardhur në jetën e kësaj bote, gjithë këto faktor duhet të jenë në konsciencën e besimtarit sa është në jetën e kësaj bote. Se pastaj po largu nga jeta e kësaj bote s'ka më sprova, me kuptimin shejtani më nuk të tundon, jeta e kësaj bote më nuk të tundon, me shoqërinë s'do të kesh më probleme, me familjen s'do të kesh më probleme, me rrezikun dhe furnizimin nuk do të kesh më probleme, me halalën dhe haramin nuk ka më probleme, vje pastaj ente wa sha'nuk, ti dhe punët e tua, çfarë ke bë? Për këtë arsye ne kemi thënë që besimtari vazhdimisht duhet të jetë i kujdesshëm dhe vazhdimisht duhet që të furnizohet. Është njësoj si udhëtimi i njeriu diku. Është udhëtimi i njeriu në këtë botë. Udhëtimi jon për stacion fundit ka
takimin me Allahun në botën tjetër. E që shkojnë deri tek takimi me Allahun, duhet përplasemi me një situatë shumë vështirë, që është kush? Vdekja. Atëherë, deri sa të shkojmë të ky moment dhe kjo situatë vështirë, dhe kjo përplasje e egër, që është përplasje e njëriut me vdekjen, po pse është e egër, pse është e vështirë, diçka nga trupi i njëriut do të shkëputet dhe do të ndahet. Po e lexoja gjithashtu para disa ditësh në internet, thotë përfundimisht shkencëtarët vërtetojnë dhe zbulojnë se njëriu ka dhe një përbërje tjetër përveç materjes, që është shpirti. Më thënë, jemi në shekullin e 21, dhe shkencëtarët përfundimisht dolën përfundim se ka shpirt. Ndërkohë që Zoti i Madh në Kur'an ka thënë para, 15 shekujsh, yes'aluna ka anir ruh, kuli ruhu min emri rabbi, wa ma utitu min ilmi illa qalila. Ty o Muhammed pyesin për shpirtin, thuaj që shpirti është punë e Zotit, është krijimi i Zotit, e për shpirtin nuk ju është dhënë as pak dije. Dhe në përgjithësi, njerëzve nuk ju është dhënë as pak dije. Shumë pak dije kanë njerëzit nga dija e vërtet dhe nga vërtetësia se si funksionojnë gjërat. Për këtë arsye vin këto tema dhe këto ligjërata si moment e furnizimi për ne edhe për folsin. Në këtë rrugëtim i cili është rrugëtim me siklete, me vështirësi, me hallë, me probleme, me sfida, me pengesa, me thirrsa majtas dhe djathtas, ndërkohë që qëllimi ynë është Zoti dhe kënaqësia e madhit Zot Xhella Xhelalu. Do të ndalemi sot inshallah tani në një moment tjetër të pikë furnizimi që është prej pikave ose prej shkallëve ose prej momenteve të furnizimit të rrugëtimit të njeriu tek Zoti i tij, e kjo pikë furnizimi ose ky stacion furnizimi ose ky oaz furnizimi quhet përmendja e madhit Zot Xhella Xhelalu. Andikon raporti i mirë në përmendje të Allahut, dhikr që i thonë arabisht, andikon kjo në suksesin e njerëzit në rrugëtim dhe suksesin e njerëzit në botën tjetër. Dhikri është flamuri i miqësis dhe i dashuris së Zotit. Kush e merë këtë flamur në dorë, do të thotë se emri ti ndryshon në i dashur dhe mik i Allahut Xhella Xhelalu. Jo vetëm kaq, po dhikri është ushqimi i shpirtit, që nëse nuk është dhe nuk ekziston, shpirti kthehet në një kufom, edhe pse ecën dhe lëviz mbi sipërfaqen e tokës. Me të mbahet jeta në mungesë të tij, pra në mungesë të dhikrit, pra të përmendjes Zotit, shkatërrohet gjithçka. Dhikri është arma e njerëzve të mirë, me të cilën luftojnë dhe përballen me vështirësitë e jetës. Është ushqimi me të cilin jetojnë, është ilaçi me të cilin përballojnë smundjet e jetës. Me të dhe me ndihmën e tij, besimtarët largojnë këqijat dhe fatkeqësitë, smundjet, hallet dhe problemet. Është adhurimi i cili nuk i njeh kufit, as kohor, as përcaktor. Është i hapur gjithmonë, njeriu mund ta përmendë Allahun Xhella Xhelaluhu. Dhikri është ilaçi që i pastron ndryshqet ose ndryshkun i cili mbulon zemrën e njeriu. Me të çelën veshët, me të çelën syt, me të ndriçohet zemra. Dhikri është dera e të madhit Zot, të cilin ai e ka hapur për çdo njeri. Dhe nuk mbyllet kjo derë vetëm nëse njeriu e mbyll duke u hutuar nga përmendja e Zotit në diçka tjetër. Ka thënë Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala,
Nëse doni të kërkoni ëmbëlsin dhe shijen e fes tuaj, kërkojni në tre gjëra. Në namaz, në leximin e Kur'anit dhe në dhikr. Pra do me ditë se çdo thotë ëmbëlsi e fes, e besimit, knejsi e shpirtit, lumturim, këtë gjë kërkojnë tre vende. Namaz, në leximin e Kur'anit, dhe në dhikr, në përmendjen e Zotit. Thot Hasan al-Basri, rahimahullah, e nëse nuk e gjen knajsin dhe mbëlsin në këto tre gjëra, dije se dera mes teje dhe Zotit që në ka mbyll, bësh kaqet që kjo derë të hapet. Puno që kjo derë mes Zotit dhe teje të mbyllet. Dhikri është ilaçi që nëse njeriu ose ajo gjë që nëse njeriu e bën pjesë të jetës tij, me të zën epilepsia djajt dhe shejtant. Ne kemi parë njerëz me epilepsi. Kjo epilepsi mund të jetë për shkaqe fizike, probleme nervore, po mund të jetë për shkaqe xhinsh dhe shejtantsh. E zënë gjindi njëriju dhe e merë epilepsia, ose si që njëtë një gjuhën popullore së mundi e togës. Dhikri, dhe kur dhikri mbush zemrën e besimtarit, kthehet në smundje epilepsie për gjind që i afrohen kësaj zemrë. Ka thënë njëri për selevve, kur dhikri i Zotit bëhet pjesë e zemrës e besimtarit, në momentin që i afrohen gjind, shejtan dhe drejgjnit kësaj zemrë, i zënë epilepsia edhe ata së mundi e togës. Dhe mblidhen gjinë të tjerë, sojit të ti, të ky gjinë dhe thonë një tjetër, po ky që ka, thonë këte e ka zonë njëriju. Si që themin e ka zonë gjinë, për njëri që është ismurë me gjinë, gjinë thonë për një shejtan, i cili tenton të afrohet zemrës, e cila e ka bërë dhikrin pjesë të saj, pjesë për bërse të zemrës, thonë gjinë për këtë gjindin, me epilepsi thonë gjinë, këtë e ka zënë njeriu. Pra e ka zënë fuqia dhe forca dhe energjia e madhe që fiton njeriu nga përmendja e të madhit Zot Xhelle Xhelalu. Për këtë arsye në Kur'an dhikri përmendet në forma shumë interesante. Si rallë herë adhurimet e tjera. Për shembull në Kur'an e gjejmë dhikrin, dhikr, pra përmendjen, urdhrin ose mirësinë ose vlerat e përmendin Zotit në forma të ndryshme. Për shembull, e gjejmë në Kur'an në formë urdhërore të hapur, pa përcaktim. Po e gjejmë edhe të përcaktuar. Për shembull, Zoti thotë në Kur'an: "Wadhkuruhu kama hadakum." Përmendeni Zotin ashtu siç ju udhëzoi, pa kufizim. E ledhina minu dhe kur Allah e dhikrën këthira, o ju që keni besuar, përmende një Zotin sa më shumë, pra nuk ka vënë kufizim. Ndërko që diku tjetër në Kur'an, thot bukreten wa asila, përmende një mëgjes, përmende një ndarkë, kable të luaj shemsi wa kable gurubiha, para se të lindi djeli dhe për para se të përëndoj. Pra, është urdhëruar në çdo kohë i hapur dhe është urdhëruar në kohë të përcaktuara, gjë që tregon se është adhurim shumë i veçantë, ndryshe nga adhurimet e tjera që kanë një kohë të caktuar, namazi ka një kohë të caktuar, agjërimi ka një kohë të caktuar, haxhi ka një kohë të caktuar, zekati ka një kohë të caktuar, ndërkohë që adhurimi i dhikrit, i pra i përmendjes Zotit, është i hapur në çdo kohë dhe i urdhëruar në kohë të caktuar si adhurimet e tjera. Pra ka diçka të ngjashme me adhurimet e tjera që është kufizuar në raste dhe në momente të caktuara. Dhe është i hapur gjë që s'ka në adhurimet e tjera për çdo kohë dhe për çdo moment. Allahu xhalla xhelalu ndalon dhe të rregjëritën Kur'an duke na thënë wala takunu minal ghafilin. Mos jini prej atyre që janë harrues të Zotit të tyre. Thot Zotit diku tjetër në Kur'an:
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم مصبني سياتا شعرون الله أعرون زوت الزوت يبرش تهرين هذا فتة تير الله نروي Një vetëm kaq po, diku tjetër në Kur'an i madh i Zot, Xhella Xhelaluhu e konsideron dhikrin si mundësinë më të madhe për të fituar shpëtimin tek i madh i Zot. Siç e përmend Allahu Xhella Xhelaluhu këtë në Kur'an thotë: "Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." E përmendeni Zotin sa më shumë që t'ju vi shpëtimi prej Zotit. Subhanallah. Ne i lexojmë këto ajete shpesh në Kur'an për Zotin, i lexojmë shpesh në Kur'an, mirë po, faktikisht, sa i ndjejmë ne këto ajete, është mohabet tjetër. A do më shpëtu? Kush prej nesh nuk do që të shpëtoj? Thot, wadhkurullaha kathiran, fadhkurullaha kathiran, përmendeni Zotin shumë, nëse doni, të shpëtoni. Nëse doni shpëtim, përmendeni Zotin. Diku tjetër në Kur'an i madh i Zot Xhelal Xhelaluhu tregon se ka përgatit për ata që e përmendin Allahun shpërblim të madh. Është një ajet në Kur'an që Zoti thotë innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat was-sa'imina was-sadin. Pastaj thotë wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Është një ajet ku Zoti thotë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët, lutësit dhe lutëset, agjëruesit dhe agjërueset, pastaj derisa thot, përmendësit e Allahut shumë dhe përmendëset e Allahut shumë, për to Allahu ka përgatit maghfire, falje, pa mas, wa ejran adhima dhe shpërblim shumë të madhë. Diku tjetër në Kur'an i madhi Zot Xhella Xhelaluhu tregon se gjëja më e madhe që mund bëjë njeriu në këtë botë është përmendja e Zotit. Si ka mundësi? Thot Zoti: "Wa la dhikrullahi akbar." Përmendja e Zotit është gjëja më e madhe që mund bëjë njeriu. Po ta shohësh ajetin, thot përpara: "Wa qimis thot Zoti Xhella Xhelaluhu Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Namazi e ndalon njeriu nga gjërat e fllihura dhe të shëmtuara. Përmendja e Zotit është gjëja më e madhe që mund bëjë njeriu. Allahu e din shumë mirë se çfarë veproni ju. Tani dikush me komentatorëve të këtij ajeti e dini çfarë ka thënë? Nga kjo kuptohet se përmendja e Zotit është më e rëndësishme se sa vetë namazi. Ka mundësi të jetë kështu? Zoti kur flet për namazin, a di çfarë thotë në Kur'an? Wa aqimis salata li dhikri. Fal namazin që të përmendesh mua duke fal namazin. Pejgamberi sa më thotë inma ju'ila at-tawafu bil bayt was-sa'yu bayna safa wal marwa. Wa ramyul jamarat li iqamati dhikrillah. Tawafi rreth Kabes, sa'i, punta e haxhive, gjujtja e gurve nuk janë bë për gjë tjetër, vetëm se të ngrihet sa më lart përmendja e Allahut. Pasi faktikisht gjitha adhurimet në një formë apo në një formë tjetër janë një lloj përmendje të madhit Zot. Koment tjetër i këtij ajeti thotë, thot namazi ndalon një nga gjërat e fllihura dhe të shëmtuara. Wa la dhikrullahi akbar, e përmendja e Zotit më shumë, pra nëse një është ke grupi i përmendësve të Allahut, absolutisht nuk mendohet prej ti që tjetë pjeset keqes, pjeset fëlliqës dhe të shëmtuarës. Pra nëse namazi e bën këtë punë, dhikri ka efekt edhe më të madhë për të larguar njëriun nga kjo botë. Bota e keqe, bota e shëmtuar, bota e fëlliqër, edhe me të vërtet o vlezër. Nëse shenjë një cilë është përmendës e Allahu, nuk ka në radhët tonë a vlezën, ose shumë pak mund tjetë, se më skritojnë në njoni se a i është prej atyne. Thash një që është bërë dhikri Allahu, jetë e ti dhe dijet mi fjalë, një i tjilë, a mund tjetë në botën pisliqeve, harameve, në botën, e gjë nuk mund tjetë kur.
nuk e len atë dhikri. Nëse namazin ndalon njeriu, normalisht që dhikri pa nëse bëhet pjesë e jetës, normalisht që ka për ta ndaluar njeriu edhe më shumë dhe ka fuqi edhe më të madhe, padyshim. Dhe komenti tjetër, ole dhikrullahi akbar, nëse ju thotë përmendni Zotin duke fal namaz, e ky namaz bën këtë punë, e përmendni Zotin në format e juja, ole dhikrullahi akbar, e përmendja që Zoti juve ju bën është më e madhe se sa përmendja juaj që i bën ju Zotit. S'ka dyshim. Pse? Se i madhi Zot në një ajet tjetër Kur'anor thotë fadhkuruni adhkurkum. Ju më përmendni mua, nëse ju më përmendni mua unë do t'ju përmend juve. Tani kush është më i madh? Ta përmendin krijesat Zotin apo të përmendni krijuesin si krijesat? Kush është më i madh? Po ti vesh mbeshore, s'krahasohet. Sikur gjitha krijesat pa përjashtim të njësoheshin në dhikrin e Zotit, nuk mund barazohet kjo me një herë përmendje e Zotit për krijesat. Nuk barazohet, s'ka krahasim. Pse? Sepse nuk lejohet që të bëhet krahasimi mes krijuesit dhe krijesave. Thot Zoti, ole dhikrullahi ekber, e përmendja e Zotit është më e madhe sa përmendja juaj që mund t'i bëni Zotit xhelaluhu. Është interesant fakti se mbas adhurimeve më specifike në Islam, që është namazi, agjërimi, haxhi dhe xhumaja, obligohet muslimani që të përmendë Zotin. Po Zoti xhelaluhu, fa idha qad për shembull në haxh, thot Zoti xhelaluhu, fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum abaakum aw ashadd dhikra. E kur të mbaroni adhurimet e haxhit, përmendeni Zotin siç përmendni prindërit, siç përmendni njerëzit që ju lavdron, madje më shumë dhe më fort, sepse ai ju udhëzoi dhe ju dha mundësinë për të qenë prej haxhive. Thot Zoti xhelaluhu për agjërimin në Kur'an, فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. تا بلوتصوني موين اتا مادروني زوتين سيو كاوزوار ني اسلام. الله اكبر. Ose thot Zoti xhelal xhelaluhu për shumë për xhuman. Thot Zoti xhelal xhelaluhu, "Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wa dhkurullaha katiran la'allakum tuflihun." E kur të mbaroni namazin e xhumas, shpërndauni në tokë, kërkoni rrezikun dhe të mirat e Zotit dhe përmendeni Allahun shumë. Se ju do të shpëtoni nësë të aboni këtë gjë. Thotë Zotë Gjellë Gjellaluhu, për namazin e zakonshëm, fejda ka dojtë musallat, fedhë kurullahe, kijamen, u kuruden, u ala gjënubikum. E kur të falni namazin, ose të falni namazin, përmendën i Zotin, si tjenin këmbë, ullur, shtrirë, për përmendja e Zotit kur, mbas namazit. Tham që disa prej adhurimeve janë përmend si shkak ose si qëllime të përmendjes së Zotit xhelaluhu. Ç'është dhikri? Ndalemi në mesela, domethënë si më thon ta trajtojmë çështjen nga themeli. Ç'është dhikri? Një mënyrë lavdërimi ose falënderimi ose madhërimi, përgjërimi ose lutje që i kushtohet madhit Zot xhelal xhelaluhu, që buron nga zemra, deklarohet nga goja dhe njeriu mundohet ta vërtetojë me punët e tij.
dhikri është argument i dashurisë ndaj Zotit. I ke parë njerëzit sa shumë e përmendin atë që e duan fort, se ndajnë nga goja. Ai që e don fort Zotin nuk e ndan nga gjuha, nuk e ndan nga goja e tij. Në një hadith pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam ju drejtohet sahabëve dhe ju thot sabaqa al mufarridun. Qalu wa mal mufarridun ya rasul Allah? Qala adh-dhakirun Allah kathiran wa adh-dhakirat. Kanë zënë vene të larta tek Zoti dhe kanë fituar shumë tek Zoti el muferridun. Ka thënë pejgamberi Zotit, çdo të thotë el muferridun. Sa adh-dhakirin Allah kathiran wa adh-dhakirat. Ata burra që shumë e përmendin Zotin ose ato gra që shumë e përmendin Zotin. Këta kanë zënë gradat më të mira. Këta kanë zënë venet më të mira. Sebeqa. Kanë kalu për para shumë. Nëse gjithë po udhëtojnë për këtë Zotin, është një grup duke na prit atje neve. Kanë arritë me kohë. Kush janë ata? Përmendësit shumë të Allahut. Dhe si i ka quajt el muferridun. Edhe arabt, që kanë qenë shokët e pejgamberit, nuk e kanë kuptuar këtë fjalë, pavarësisht se kjo fjalë ishte arabe, apo jo. Ky pejgamberi sa kujt po i fliste? Arab. Qal sabaqa al muferridun. Qalu wa mal muferridun? Tha kanë kaluar, kanë marrë shpërblimet, i kanë zonë venet el muferridunët. Tha në pejgamberi Zot, kush janë el muferridunët? Para sa ata nuk e dishin çfarë thotë kjo fjalë. Kan thonë, një thoshte njëri prej dietarëve, el muferrid ka ardhur nga fjala mufrid. Mufrid do të thot i veçuar. Njeriu nuk mund të jetë përmendës shumë i Allahut, po nuk u veçu dhe po nuk u shkëput. Po nuk e ndau kohën, po nuk nejti. Nuk mund të jesh njëkohësisht dhe përmendës i Zotit dhe të jesh normal me vërdhimin, e thoni vërdhoj, vrapimin, ngutjen, nxitimin e njeriu në basë knajsive të kësaj bote. Nuk mund shkën bashkë. Pa tjetër njëri duhet presi diçka nga koha e ti dhe të veçohet me Zotin dhe kryuasin e ti. Gjë që neve në ebë dhe një sekret tjetër të qështje së dhikrit që është veçimi me Zotin. Ose më thonë zemra në momentin si që do të vjetë dhe më poshtin shalatara, kër e përmend Zotin duhet të ndjej këtë gjë. Ose për ndryshe është përmendje si përfaqësore. Se përmendjet janë disa llojesh. Kemi përmendjen si përfaqësore, siç bëjmë ne për shembull. Dhe se kemi fare as zemrën as mendjen aty, dhe ka përmendje të Zotit, që është përmendja që buron nga zemra dhe e deklaron gjuha. Kjo është përmendja e vërtet për cilën ne po flasim. Në hadith tjetër pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam ju drejtohet shokëve të tij duke ju thënë ala adullukum ala khayri a'malikum wa azkaha inda rabbikum wa khayrun lakum min an tunfiqu adh-dhahaba wal fidda wa khayrun. A ti tregoj për një vepër që është më e mirë? Vepra më e mirë. A të tregoj për një punë që është puna më e mirë? A të tregoj për diçka që do të ngrejë gradët shumë lartë tek Zoti? A të tregoj për diçka që është më mirë ta boni atë se sa të jepni arin dhe argjendin? A të tregoj thot për diçka që është më mirë se të takoheni me armikun, boni luftë me të, që ju presi qafat apo të prisni qafat? Than po pejgamberi i Zotit na trego. Qala dhikrullah. Tha pejgamberi i Zotit, përmendja e Zotit. Përmendja e të madhit Zot. Në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot nuk ka grup njerëzish, hadithi që ne e përmendim vazhdimisht kur marrim mësim, që ulen në një vend për të përmend Allahun, vetëm se mbi ta do të derdhet çfarë shira e Zotit. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore. Do të rrethohen nga melajket. Allahu do t'i përmendë atij ku është ai. Hadithi tjetër, kur njerëzit thot Allahu ka krijuar me lajke të veçanta specifike që merren me dhikret e Zotit në tokë. E sa herë që një grup njerëzish ulen për të përmend Allahun,
i rrethojnë me lajkët. Dhe mbi ta vendosen me lajkët e tjera, dhe mbi ta vendosen me lajkët e tjera, dhe sa shkoj punët e këzotë i gjithësisë. Dhe ju thotë Zotit Gjellë Gjellalu në këtë kontakt të drejt për drejt me Zotit dhe këtyn e njerëz që përmëven Zotit. Thotë Zotit këta njerëz ati poshë për shfar janë mbledhë. Thonë me lajkët o Zotit janë mbledhë për të përmend ty. Thotë Zotit pa të së më kanë parë, po si kur të më kishin parë. Thonë me lajkët o Zotit më shumë do të përmendshin. Qfar duan këta njerëz? Thonë me lajkët o Zotit duan gjenetin, po thotë Zotit pa të sa kanë parë gjenetin. Po si kur të kishin parë, pa dyshim o Zotit që të kërkonin më shumë. Prej çfarë friksohen ata njerëz atje poshtë? Thonë o Zot, ata friksohen prej zjarrit të xhenemit. Thotë Zoti, pa e kanë parë ata zjarrin e xhenemit? Thotë, s'e kanë parë xhenemin. Po sikur ta kishin parë, thotë Zoti. Zoti e din shumë mirë, apo nuk e din Zoti këtë punë? Po i bën dëshmitar me lajkët. Thotë, po sikur ta kishin parë xhenemin? Thonë, padyshim o Zot që do të ishin më vigjilent për të kërkuar ty ndihmë dhe mbrojtje ti shpëtosh nga xhenemi. Thot Zoti, ju bëj dëshmitarë me lajkët se gjithë ata njerëz janë atje poshtë, i kam fal. I kam mëshiruar dhe i kam fal. Thonë Zot, po ka ardhur njëri aty që s'kishte ardhur për atë punë, po hajt më zonë. Erdhi me shokët, unë ejte, po priste dikë, kishte i takim. S'kishte ardhur për atë punë. Tha Zoti, jo, mëshira ime kur derdhet tek një popull nuk përjashton askënd. Allahu na mëshiroft, Allahu na fal gjithë pa përjashtim. Dhikri të madhit Zot, ose përmendja të madhit Zot Gjellë Gjellanuhu, është ajo që e bën njëriun që dëshmoj Zoti për këta njërës, dëshmojnë me lajket për këta njërës. Transmetohet nga Muawija radiallahu ta'alanhu, se një dit pejgamberi sasem ka dal nga dhoma nga shpia e ti, se shpia e pejgamberi derdhe në gjami, dera ishte në gjami, dhe i pa njërësit që ishin mbledh. Dhe ju tha pejgamberi sasem, për qaj një mbledh këtu? Thano për e gamër e Zotit, jemi mletë me përmenë Allahun. Kujtojmë të mirat e Zotit ndaj nesh, që Zotit në odhëzojnë Islam, flasim për fejnë. Tha për e gamër e sasem, Allahi, a me të vërtet, për Allahun me fjenë, për ju pysë duke bo benë Zot, a me të vërtet për Allahun, si me thonë për Zotit, a për Allahun për e bo në këtë punë, i në mletë për këtë punë me fjenë, për këtë qëllim, thanë Allahi, pa për Zotin, dhe Allahi, vetëm për Allahun. Tha pejgamberi sasem, nuk ju pyta, tha, se dyshoja në atë që ju më tregut, sepse ne duhet të trajtojmë njerëzit si shprehen, nuk ju pyta se dyshoja në atë që ju më thatë, por se, sa po më erdhi Gjibrili, dhe më lajmëroj, se me ju Zoti po krenohet me melajket në qiell. Allahu po krenohet me këta njerëz në tokë që po e përmendin Allahun xhelal xhelalu. Sikur mos kishte hadith tjetër për mirësinë e ndëjtjes në ato vende ku përmendet Zoti, vetëm se ky hadith. A nuk do të ishte më së mjaftueshëm? Të e kupton sa hum njeriu, sa hum besimtari raste të tilla, mirësi të tilla dhe bekime të tilla duke arxhu kohën për gjëra të cilat nuk janë dobishme. Tani ajo kafe atje është e mbushur plot me vëllezër, të cilët pinë kafe, pinë çaj dhe kënaqen atje. Dhe ju humbin si ky rast me dhjetra dhe me qindra raste. Ndërkohë që kafe aty është, ndërkohë që makjato aty është, ndërkohë që çaj aty është, nuk ikën as lokali, as pronari, as kush nuk ikën. Mirë po, kjo është ajo që ne e thamë më herët. Ky është një treg që sa më shumë blej njëri, aq më shumë fiton. E kujt i ikën, s'ka më, kjo ditë nuk kthehet më. Ky orar që ne po shfrytëzojmë për përmendjen e Zotit, nuk përsëritet më. Nesër vjen e njëjta, pas nesër vjen e premtja, kështu e xhumaja, kështu me radhë. Në një hadith tjetër pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam i quan vendet ku përmendet Zoti dhe tubimet ku përmendet Zoti Riyadul Jannah. Kopshtet e xhenetit. Në një vend tjetër pejgamberi sasem bën krahasimin dhe thot shembulli i atij që përmend Zotin dhe atij që nuk e përmend Zotin, është shembulli i gjallit dhe dhekur, shembulli i shtëpisë. Kështu është aty, shembulli i shtëpisë ku përmendet Zoti dhe i shtëpisë që nuk përmendet Zoti, është shembulli i gjallit me të dhekurin.
Pra dhikri i Zotit nuk ka kufi, duhet jetë edhe në shpi. Shpia besimtarit duhet mbushet me dhikrin dhe me përmendjen e të madhit Zot Xhelle Xhelalu. Një hadith kutsi i madhi Zot Xhelle Xhelalu më thot, men dhekereni fi nefsihi dhe kërtu hu fi nefsi. O men dhekereni fi melein dhe kërtu hu fi melein khairimin. A i njëri që mu më përmend në vetë vetën e ti, edhe unë e përmend atë në vetë vetën time. E kush më përmend në një këturm ose grumbull, unë e përmend atë një grumbull më i mirë sa i grumbull njerëzish ose ajo turm që po më përmendin mua atje poshtë. Imam Ibn al-Qayyim, Zoti i mëshiroft, ka bërë një libër vetëm për këtë punë. E ka quajtur Al-Wabilu as-Sayyib. Ky libër Imam Ibn al-Qayyim përpara se të futet në llojet e dhikrit ka përmendur më shumë se 100 dobi dhe të mira nga përmendja e të madhit Zot xhalla xhelalu. Është mirë që ky libër të lexohet dhe vazhdimisht njeriu të kthehet, sepse kur njeriu lexon të mirat e diçkaje, kjo e nxit edhe më shumë për ta bërë një vepër të mirë. Në disa transmetime është thënë se Zoti, kur themi në disa transmetime është thënë, do të thotë se nuk është hadith. Është përmend si fjalë nga popujt e mëhershëm. I thot Zoti njeriu të jep në Adem ma ansofteni adhkuruka wa tansani. I thot Zoti o biri Ademit o njeri, ti nuk po sillesh drejt me mua. Unë të përmend e ti më harron. Ed'uka wa tahrubu ila ghayri. Unë të thras dhe ti shkon tek dikush tjetër. Unë të kam thirr, unë të thras dhe ti shkon tek dikush tjetër. Udhibu anka al-balaya wa anta mu'takifun 'ala al-khataya. Unë largoj për teje belat dhe të këshiat dhe ti vazhdon të jesh i syrgjynosur në mëkate dhe në gjunahe. Allahu më ruaj. Jeb në Adem, ma të kulu gaden i dha le kiteni. O bire Ademit, nesër kur takohem i bashkë, qëfar do të më thush? Unë përmend, ti nuk më përmend. Unë ti largoj të këshiat, ti vazhdon të bëjsh të këshiat. Unë të thras, ti i përgjigjesh një tjetëri, thot qëfar do të më thush nesër, kur do të më takosh? Dhikri i Zotit Xhelle Xhelaluhu, një interpretim tjetër interesant si për kufizimin e dhikrit, për veç atij që tham më herët, kanë thënë huwa at-takhallusu min al-ghaflati wa an-nisyan. Dhikri është të jesh i mbrojtur dhe i ruajtur nga hutia dhe harresa. Çdo njeri ka në mend diçka që nuk i ndahet nga mendja. Ti i jep aty në që ajo që nuk ndahet nga mendja në asnjë moment është Allahu xhalla xhelalu. Në çdo moment ta kujtosh. Në çdo moment shkoj mendja tek Zoti. Përpara se më bësh çdo gjë, përpara se më thon çdo gjë, përpara se më vërpush çdo gjë, shkoj mendja tek Zoti xhalla xhelalu. Për këtë arsye dikush prej dietarëve thoshte se nëse do me ditë ti se ku jeti tek Zoti, shif sa të shkon ty menja për Zotin. Edhe vallaj kjo më është shumë e fort. Do me ditë ti se çfarë pozite ke ke Zoti? A do me ditë? Allahu thot fedh kuruni atë kurkum. Me përmendin që ty përmend. Reciproke. Që do thot sa më shumë ta përmendesh, aq më shumë përmend. Që do thot sa më shumë ta përmendesh, aq më shumë pozit ka e tek ti. Që do të thotë më shumë ajt përmend ty, do të thotë se të ti ke fitu pozitë dhe gratë tek ai. Po mirë, ndryshon kjo me ndryshimin e njeriu? Po, ndryshon me ndryshimin e njeriu. Ka momente që njeriu mund të jetë shumë lart dhe në pozita shumë të larta tek Zoti, sipas besimit dhe dhikrit, dhe ka momente që njeriu mund të zbresi. Pozicionimi i njeriu tek Zoti është i njëjti pozicionim i kurpës së besimit të tij. Shkoj kurba e besimit lart, ai është lart, afër Zotit. Zbriti ka zbrit, u ngjit prap. Ra poshtë ka rënë poshtë. Kështu është pozicionimi i njeriu dhe raporti ose, si më thon, krahasimi ose mënyra se si Allahu xhelaluhu i trajton robët e tij.
Inna akramakum inda Allah yatqakum. Më i miri tek Zoti është ai i cili është më i pokushtuar ndaj Zotit të tij. Dhikri sipas al-Herawiut është 3 grad ose 3 shkallë. Një shkallë, shkalla e parë, që inshallah ne jemi prej të paktën prej kësaj të parës. Po dhe kjo është e vështirë. Ka një shkallë dytë dhe një shkallë tretë. Atë le të shohim sa ka ngel nga koha. Po. Po. Mirë. Dhe thot shkalla e parë dhikru dhahiri min as-sana'i wad-du'a'i war-ri'aya. Shkalla e parë thot imami është përmendja e dukshme që ka në vetë vete lavdërimin, lutjen dhe përkujdesjen. Lutja e përmendja e dukshme. Po mi çdo thot përmendje e dukshme, do thot që unë ta them thjesht me gojë, edhe po nuk e pata në zemër këtë punë, nuk është se ka në i problem, jo. Përmendja e dukshme ka për qëllim përmendja e cila ka zën pjesën më të madhe të jetës njeriu. Pra e dukshme në jetë, pra që duket, që vihet re. Ajo që vihet re, e dukshme, dhe nuk ka për qëllim e dukshme në kuptimin që duket ke gjua, po s'ka lidhe me zemën. Pse? Sepse dhikri, po nuk pati lidhje me zemrën, s'quhet më dhikr. Po quhet thjesht llafosje. Dhikri quhet dhikr atëherë kur ajo që ti e thu ka lidhje direkt me zemrën. Dhe ajo që ka lidhje direkt me zemrën shkon tek Zoti i gjithësisë. Ky është dhikri për cilin ne po flasim. Të paktën minimumi i dhikrit kush është? Zemra dhe gjuha të jenë në koordinim. Minimumi i dhikrit që zemra dhe gjua të jenë koordinim. Pra kur thu subhanallah, e mendon. Kur thu elhamdulillah, e mendon. Kur thu la ilaha illallah, e mendon. E mendon kuptimin e saj dhe mendon shpërblimin e saj. Po mirë të thot njoni për i nesh për shemu, po pse sa herë ne e përmendim Zotin nuk kemi kaq. Kështu është dhe puna e shpërblimit. Puna e dhikrit është si puna e namazit. Falin dy veta namaz krankra me njëri tjetrin. Njoni me namazin e tij ngjitet lart në qiej, e shkon namazin e tij tek Zoti i gjithësisë. Dhe ky që ka ankra, namazi nuk i kalon ndoshta as veshët. Nuk e meriton me ikë më lart ai lloj namazi. Edhe dhikri i Zotit është njëta gjë. Sa më në koordinim të jetë zemra me gjuhën kur e përmend Zotin, aq më lart ngrihet dhikri, ikën, shkon tek Zoti i gjithësisë. Ose përndryshe, mbetet, ku mbetet, deri këtu, deri këtu, mund të shkojë deri sipër kokës, por nuk shkon më u regjistru. Allahu na ruaj. Prandaj kur ta përmendesh Zotin, mundohu që dhikri të jetë ajo që është e dukshme në jetën tënde. Duket. Dhe unë mendoj se këtu çalojmë gjithë. Fatkeqësisht, domethënë, jemi në një kohë që vuajm nga njerëzit adhurues. Kemi shumë llafolog, shumë orator, shumë leksikor, njerëz që japin mësime, ligjërata, njerëz teorik, njerëz që frekuentojnë xhamit, njerëz që mbi popullojnë xhamit, ndoshta etj etj. Mirë, po të vish të analizosh gjithë secilin, nuk është siç ka qenë tek të parët tan. Tek të parët tan dallohesh njerëzit. Ka pas njerëz një botë të madhe njerëzish që ishin përkushtuar në namaz dhe për namazin, histori dhe çuditëra jeta e tyre me namazin, për mënyrën se si faleshin, për mënyrën se si përkushtoheshin Zot. Sa le Zoti, kur morim shembull ne për shembull për namazin dhe ndikimin e namazit në jetën e njeriut, ke patit morim shembull nga jeta jonë? Pse? S'ka vepruar shumë të namazin në kohët tona. Fatkeqësisht, fatkesia më e madhe është që këtë ta gjisht tek njerëzit e sunetit. Vëllezër të cilët janë kap me sunet,
me mjekra, me pantallona të shkurtme, ku dëgjohen e tjerë e tjerë, njerëzit më larg namazeve sunete, njerëzit më larg namazit natës, njerëz pse kështu? Ose mos më thon këta të gjithë, po një pjesë e mirë e tyre, pse kështu? Do të thotë se nuk e kanë kuptuar fenë ashtu siç duhet, do të thotë se nuk janë edukuar ashtu siç duhet me fe. Do të thotë se kanë marrë një pjesë të fesë dhe kanë lënë mas dorë një pjesë tjetër. Kur këta që janë ajka e besimtarëve, po pjesa tjetër, problem shumë më i madh. Pra, jetojmë në një kohë kur njerëzit janë larg nga bota e adhurimit, fatkesisht. Thash ne gjithmonë kur i morim shembull, çfarë themi? I kanë ndodh filonit prej të parëve tan kur ka qenë namaz, i kanë ndodh filonit, gjithmonë shkojmë përpara. Pse ne kemi të vështirë me gjithë shembull nga jeta jonë? Ose shembull nga jeta jonë do të marrëshin shumë shpejt. Do të thoshim filan. Dhe këto po të analizosh dalin dietar. Njerëz në ato kohë dhe në ato botra dhe botë të mëdha njerëzish, cilë kanë gjithë bukushtuar në gjërim, po të lezësh historitë atyre në gjërim që ditër. Ndërkohë që këte ke ne, përshemë e gjendë të këti sa besimtar, unë di, përshemë, 3 ose 4 besimtar daluar në gjërim. Që me të vërtet e ka nda me njën, gjdo të honë dhe të njëte, se nda një të punë. Ose në një rallë, një ditë po e ditë jo, për rallë. Këta e më pak se ato të honës dhe tejtës. Ndërkohë që të këtë parë tanë, këpun nga qenë normale, nuk diskutoheshin, kanë qenë adhurus, shumë adhurues. E po, mos me folë pastaj për dhikrin, në kone për gamesë asem, ka qenë një vend gjami ati që i thoshin sofa, vend ingritu ati në gjami, op, që s'kishin mundësi ku me jetu, edhe kishin një vend gjami për gamesë asem, këto namaz dhikrë, është puna e këtyre. Unë nuk po them që ne të shkëputemi nga jeta se do t'i falemi Zotit. Me kuptimin që ajde të lejmë gjithçka se dikush mund ta interpretojë fjalën time ose mund ta keq kuptojë ose mund ta bëjë si argument që hoxha thotë trim të u fal. Absolutisht ne nuk e themi këtë. Mirë, po nëse ti do më u fal ka vend edhe për të u fal. Ti nuk ke mundësi të falësh vetëm se 5 vaktet, okay, po ndarkët natën. I gjithësora pas sabaut, kush të pengon? Para sabaut, më falë, kush të pengon? Nëse gjithë njëzë të qohën me falë sabaut në orën që thirët e zani, ty që të qohësh i gjithësora për para dhe kalësh një gjithësora, ma gjithmonë, një gjithësora para sabaut, ti jenë namaz. Zgjenë asë kush, vetëm se namaz. Po shdo që të kërkoj, ti jenë namaz. Ta bësh pjesë ti e të state. Valaj, para sabaut problem se para gjumit në shpirt nuk ka problem, para gjumit. A ke përta në gjumë, një gjithore, para se me vënë kokën një stik, kalohet namaz. Dhikri, nuk është dhikri që ti trish në gjami të përmenë zonë, jo, dhikri mu të bësh edhe rrugës, edhe në punë. Nuk është dhikri në filozofie madhe. A ka prej nesh që ka dhikri që nuk e lena si herë? Rallë mund t'jen këta njërës. Pse? Sëpse edukimi për adhurim ka qenë më i dobës sa thjesht edukimi teorikë. Janë mbush njerëzit me teori e tjere tjere, mirë po bota e adhurimit është më e dobët sa bota teorike. Ndërko që faktikisht duhet shkojnë në koordinim të dyja, teoria dhe praktika. Atëherë dhikri e dhahir, e dhikru dhahir, dhikri i dukshëm, i cili duket, shfaqet qartë të kënjëriju. E kjo dhikër ka disa momente interesante, që është lavdrimi të madhit Zot, që është lutja e të madhit Zot, dhe që është përkujdesja që ne duhet të tregojmë ndaj mirësive të madhit Zot. Dhikër i lavdrimit të Zotit, si që është të një jonë, subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Dhikri i lutjes, kur ti përdor lutje dhe dua, po lutja faktikisht quhet dhikr, është një lloj dhikri. Namazi është një lloj dhikri. Ulja mësim është një lloj dhikri, kështu me radhë. Është një lloj lutje njëkohësisht. Dhe lloji i tretë i përkujdesjes, që do të thotë besimtari në këtë fe njihet me Zotin mirë në Islam.
ofertë më të mirë për të njohë Zotin, se Islami nuk ka. Ai të njeh me Zotin siç është Zoti. Dhe në momentin që njëri njihet me Zotin e tij dhe e njeh Zotin e tij, kjo i obligon besimtarit çfarë të jetë i përkujdesur ndaj Zotit, i kujdesshëm. Se këtë bësh me një Zot i cili sheh gjithçka dhe asgjë nuk mund t'i fshihet atij. Këtë bësh me një Zot i cili din gjithçka dhe asgjë nuk është e paditur për të. Këtë bësh me një Zot i cili dëgjon gjithçka dhe asgjë nuk mund t'i fshihet atij. Kemi të bëjmë me një Zot i cili din të padukshmen ton, që se lexojmë dot askujt, që faktikisht për të është njësoj se e dukshmja. E padukshmja dhe e dukshmja për të janë njësoj. Kemi të bëjmë me një Zot i cili zemrohet kur njeriu i shkel kufijt, cili i dhrohet, po që është edhe i mëshirshëm me njerëzit që janë të mirë, të i përkushtohen, me ata që falin, me ata që tolerojnë, e kështu me radhë. Pra ti ke mundësin për ta njohur Zotin në Islam ashtu si duhet, e në momentin që e njeh Zotin një i përkujdesshëm, tregoj i kujdesshëm. Dhe i përkujdesshëm ndaj të mirave që Zoti ka dhënë. Gjithë secilit prej nesh Zoti ka dhënë të mira, duke filluar nga jeta, e duke mbaruar pastaj ku dëgjon çfarë thonë të mirat e Zotit, se nuk dim me i numëruar, nuk dim. Atëherë i kujdesshëm. Ji falëndërues ndaj Zotit. Lavdëroje Zotin dhe luti vazhdimisht Zotit xhella xhelalu. Dhikri i dytë, shkalla e dytë thot: "Adh-dhikrul khafi alladhi huwa al-khalas min al-quyud ma baqa'i ash-shuhud wa luzum al-musamara." Thot dhikri i parë është ai dukshmi, pra që duket qartë tek njeriu që është përmendës i Zotit, dhikri që ka mbush jetën e njeriu, dhe dhikri i dytë është dhikri i padukshëm. Si dhikri i padukshëm? Ka dhe dhikr të Zotit që njeriu, domethënë, përmend Zotin dhe kujton Zotin edhe pa fol ndoshta. Po këtu nuk ka për qëllim këtë, se kjo është një formë përmendje Zotit. Këtu ka për qëllim dhikrin e padukshëm, pra ajo që faktikisht nuk lexohet kur ne e përmendim Zotin, është i padukshëm. Ama ai të ka liruar brenda nga çdo lloj kapje. Pse shumë prej nesh kur bëjnë dhikr janë të kapur. Peng. Si? E ka mendin diku? Thot, dhikri i vërtet, shkalla e dytë është ai dhikër që buron nga brenda dhe faktikisht ka bërë shirimin e zemrës nga çdo lloj kapje. Është ai dhikër i cili e ka çliruar njeriu, e ka çliruar njeriu nga çdo lloj pengmarrje, nga çdo lloj kapje të brendshme, por që njëkohësisht e ndjen të madhin Zot xhella xhelalu. I shiruar dhe në kontakt, a e që thamë ne pak më herët, dhe që ka shfaqje të jashtme, të përhershme. Këtu kemi një gjasim mes parës dhe dytës. Pra i shiruar nga gjitha kapjet, i lidhur me Zotin, po që ka pjesën e dukshme, të përhershme. Nuk i ndahet. Si puna njëri që ka i shok që mi gjithë mua në bënë mua betë me të, në ka njëri që janë dhonë, me dikë i shkonë gjithë mua mua betë, tri me të gjithë mua nuk mërzit asë i herë. Thotë kështu të tjetë dhe puna e besimtarit me Allahun. Asë një herë nuk velet dhe nuk melet nga përmendja e Zotit. Absolutisht. Eshte vetë një gjë që a i gjenë gjithë mua në punë. I thanë njonit, i thanë, orë filan, i thanë, po të sis, zdel, pse rive, quk, se ndash, se rri vetëm, tha kush tha që jam vetëm, tha, se jam vetëm, tha në ato tobe, po ti vetëm pra jesë, tha e me Zotin, tha, po rri me Zotin tim, nuk jam vetëm, ju tha jeni vetëm, që i ndhumor me njën i tjetrin, jeni vetëm me vetët tuja, por së në tha jam me Zotin tim, jem të përmen Zotin, jem të fol me Zotin, jem të lavdru Zotin, jem të i bolut i Zotin, kështë që, faktikisht kush ishte vetëm prej dy grupeve? K
Kjo që ishte me Zotin, apo ta që ishin me çdo kënd përveç se Zotit, Xhella Xhelaluhu. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Falenderojmë Zotin Xhella Xhelaluhu, mirësi dhe bekimet e Zotit që qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Faza e tretë, ose shkalla e tretë e përmendjes Zotit, thot shuhudu dhikri l-haq ma ta khallusi min shuhudi dhikrik wa ma arifati iftira e dhakir ma abekaihi ma atë dhikr. Imam el Herawiju, Zotit e mshiroft, flet për shkallën e tretë, ose shkallën si për orë, njerëzve që përmendin Zotin, ose më të zjedhurit e të zjedhurve, thot, ata që e dëshmojnë Zotin kur e përmendin. Çfarë thotë dëshmojnë? Çfarë ka për qëllim dëshmojnë? Do të thonë ndjejnë Allahun xhela xhelalu kur e përmendin Zotin, e ndjejnë dhe kanë mendin si, se Zoti është në ato momente sikur po e shohin Zotin xhela xhelalu. Duke hequr thotë dhikrin e tyre si dëshmi. Qa të thot kjo? Nëse këta janë përmendë Zotit kaj shumë dhe ndjenjë kaj shumë Zotin, nuk e shohin dhikrin e tyre si vlerë të tyre. Nuk e masin, nuk e peshojnë hiq. Po si? Thonë, nëse ne jemi përmendës Allahut, kjo përmendje e Zotit është dhurat për Zotit. Nuk është për nërë. Pra nuk e shohin si vepër të tyre me kuptimin se kanë bërë ndonjë arritje apo kanë bërë diçka. Pse? Se thonë, ose nuk e kemi bërë mirë ashtu siç duhet, po edhe nëse e kemi bërë ashtu siç duhet, nuk kemi bërë sa meriton Zoti. Po edhe nëse kemi bërë sa meriton Zoti, faktikisht kjo s'është asgjë, se fundja fundit është dhuratë prej kujt? Prej Zotit. Dhe kjo i bën ata që të kuptojnë mirë veten e tyre, dhe që mos të heqin asë njëherë dorë për i dhikrit. A ka njërës që kur e përmenin Zotin, e përjetojnë këtë gjë, ka për atyne. Nuk është kush që kjo tjetë gjithmonë, njëju mund të përjetoj këtë situatë në një kohë caktuar, në një moment caktuar, në një fazë caktuar të adhurimit Zotit, ose të veçimit me Zotin. Mirë po, nëse njëju përjeton këtë situatë, si do të ndjehet dhe çfarë fuqie do të marrë për të vazhduar me sukses sfidat dhe provat e kësaj bote. Sikur momentet kalojmë ne kështu, do të marrim forcë dhe fuqi. Po një njeri i cili e ka bërë jetë këtë punë, normal që përballë ti nuk mund ndalet, përballë ti nuk mund dal asgjë. Dhe atë nuk mund ta pengoj asgjë. Nusë Allahun dhe legjelalu mu që të jemi për atyre njërzve, që Zotë i ka quajtur në Kur'an, e dhakirin Allah e këthirën vë dhakirat. Përmendësit shumë të Zotit, dhe përmendëset shumë të Zotit. Allahun në bërë për atyre njërzve që përmendja e Zotit, mos tjetë thjesht një përmendje që e thonë gjuhët tona, po tjetë një përmendje që e thonë gjuhët tona, në koordinim plot me atë që ndjejnë zemrat tona. Nësë Allahun që përmendja jonë, mos tjetë thjesht një përmendje e Zotit me gjuhë dhe zemër, po me gjuhë dhe me zemër dhe duke ndjerë të madhin Zot. Nësë Allahun që t'jemi për këtune njerëzim. Amin. Me ka që nësha Allahu Ta'ala po mjaftohemi, subhanak Allahumma wa bihamdik, shëdojnë la ilah ilan, nëstakë fërën të ubejdejkë, Zotit shërblefën të mirë, sëna manikë.